Elvis Roshi është rrequr nga vendimi i tij për të lënë detyrën e kreut të Bashkisë së Kavajës vetëm pak ditë pasi publikisht dha dorëqen, ashtu si në rastin e dorëqes, edhe këtë vendim Roshi vendosi ta publikojë përmes Facebookut. Në një postim të gjatë ai shkruan se pas verifikimeve që ka bërë personalisht në Itali, ka rezultuar se mbi të nuk ka asnjë dënim. Kam 3 ditë këtu dhe posedoj 2 dëshmitë mia të penalitetit dhe çdo certifikatë mundshme e cila tregon në dritën e diellit që unë nuk kam patur probleme me drejtsinë italiane, siç edhe e ka me Rak Berisha, dëshmitë janë edhe me Elvis edhe me Ervin. Roshi sqaron se ka mësuar se është rësisht i pastër vetëm 60 minuta pasi publikoi vendimin e dorëqes. Për këtë arsye, thot Roshi, unë is vet në Itali në mënyrë që betejës me drejtsinë të shkonte deri në fund. Pas publikimit të fakteve të reja, Roshi njofton se ka vendosur që të mos largohet nga detyra. Ndaj, nisur edhe nga mira mesazhe që ka marrë nga votuesit dhe nga situata që më nxjerr të pafajshëm, ka vendosur të vazhdoj detyrën time me përulje kundrejt qytetarëve të mi deri në momentin që çdo gjë do të sqarohet nga drejtësia. Mandatin dhe detyrën e mrekullueshme të shërbimit ndaj qytetarëve nuk ma ka dhënë as Lulja, as Aliu dhe as Shqupi. Ma kanë dhënë bashkëqytetarët dhe atyre do t'ju bindem dhe shërbej deri në sekondën e fundit. Në fund të postimit të tij Roshi thotë se do të kthehet në Shqipëri së bashku me skuadrën e avokatëve të tij italian për të vënë pikat mbi i me drejtësinë dhe me publikun.